Me votat e dy këshilltarëve të majt, grupimi Aleancës për Qytetarin ka marrë drejtimin e këshillit bashkiak të Fierit. Socialisti Aleksandër Myrtaj dhe Erges Zeqa i Partisë Social-Demokrate i janë bashkuar LSI-s, çka ka bërë që grupi të djathtëve të arrijë numrin e 18 antarëve e të dominoj këshillin me vetëm një vot. Pa pranin e grupi të majt, në mbledhjen ku merrin pjesë edhe deputetët demokrat Alibeja Engresi, ata kanë shkarkuar kryetaren Donika Jorgaqi të Partisë Socialiste dhe e kanë zëvendësuar me demokratin Vasil Ndreko. Kesa e bërë nga një grup këshilltarësh për thirrjen e mbledhjes, ka kundërligjshmërinë e saj brenda, ku në atë kërkesë është caktuar dhe data dhe ora e mbledhjes. Më vjen shumë keq për prefektin, i cili në mënyrë absurde vazhdon të jetë në mbledhje kur ka konfirmuar në mënyrë të ligjshme kryetarin e këshillit të bashkisë, në kryetarin e këshillit të bashkisë, ka konfirmuar antarët e bordit të ujësies, ka konfirmuar antarët e këshillit të qarkut. Nga ana e tij, prefekti i Fierit thotë se do të shprehet për lëvizjet e fundit në këshillin bashkiak, vetëm pasi të marrë të zbardhura vendimet. Është apo është i ligjshëm, është një konfirmim pas një konsulte juridike dhe për të parë bazueshmërinë e veprimtarisë së vendimeve që do të prodhohen nga ai këshill. Ndërkohë, drejtues të bashkisë së Fierit deklarojnë se do t'i drejtohen gjykatës për mosnjohjen e vendimeve të këshillit bashkiak.